dhe e në qelpi Panama jo më shava. Që pinëzë shpjetë e fejsada, a gëj koma këma sara kredi, dhe buqë për avrodo dhe Turkia në rauri u, a u pinëzë dhe shpjetë ma kredi. Nuk edhe ka ma tavan kredi, do këmë në tavan për në hapa këtë. Da që së tavan ma pinëzë dhe shpjetë kredi, për dhe bakë dhe hapa shumë. A u si ma shalla do këmë në jetë kredi, që zëmën kërë tullë guzarar për rëvanat. A u bakë për jau nim gjirip këtë. A u në shpak sa o shpjetë u njëri. Paro sa kale këmën nga da bakë varë kërë o bakë për badbaktana që da ka të gjarë lëgë nazvani o kërëla. Ka nazvani kërë në me më nga varë kërë o për da gëmani, avjazar rëpaj. Ho aka që të lëgë bitbari u shua përke, da bela khabarawa. A sa kal në vizër rëpaj, pindë në vizër rëpaj, da këllë dala sa këj. Pindë më bargë dhe që të kharcavi, pindë kala. Tër kal khoja sëllë varë kërë u nimë sa va kartën, a shajt sa kale e nahë sa va atim sa va pori vërke. Dhe islami dhe shariat dhe nigana, dhe koknaru kekh narawadhe. Ka jau pati ki kekh mëng dhe koknaru u kë farzë me salam da pata ishte da në akune për kidi. Da zë u karam dhe dhe u kala pasal mala haram dhe narawadhe. Që zë kuram da gë në bëkpëli mëti me zahir kiri da wasan khwali khwali sta mëkh ki walarim. Nën nësë kasa kur, masha Allah, fazl dhe Allah dhe, mënga për ghanëm gjuarëm dhe khpël përti di, a u doko në nëk dhe rëpëj këri që mënga dhe kalë dhe që buri dhe ehtjaj në akhlasaj. A u kha për adha dhe dhe nuru khalkona me më gukhtan adha dhe që kuknar, ja bëlëcë, narawa, mal, nasha, bëlëcë, bëlëcë, dhe dhe këna që bëjt khpël bagu ki, khpël dhe u ki, kërkish u ki, o të rëpëj lastara uri që dhe khpëllu bëqua në faqa u ki. Thank you.